Kras largimit të popullsisë, qyteti Ersekës është duke u përballur me rënje drastike të lindjeve të reja. Të lindësh e doritësh fëmijë në Ersek sot pothuaj se është një mision i pamundur. Sipas statistikave të marra nga zyra e gjendjes civile në bashkinë e Ersekës, për gjatë vitit 2020 kanë qenë vetëm 10 fëmijë të regjistruar pranë kësaj zyre. Sipas vetë banorëve, shkaqet e ulë kësaj ulje drastike kanë qenë papunësia, emigracioni, por edhe vetë sëmundja e COVID-19. Varfëria duke se është një ndër faktorët kryesor që frenon çiftet e reja të krijojnë familje e të bëjnë fëmijë. Këtë ndoshtë nuk kanë garanci për punësimi. Se po të kesh garanci për punësimi, të detyrojnë që të krijojnë familje. Familje pastaj është gjë të zgjerohet, krijohet dhe peshën e fëmijë. Sipas të dhënave nga zyra e arkivës në këtë bashki, trendi ka qenë gjithnjë e në ulje, ku në 2019-ën numëroheshin 36 lindje, ndërkohë në 2020-ën vetëm 10. Të statistikave që kemi nga bashkia Ersek, nga gjendja civile e bashkisë Ersek, sepse në arkiva dhe më vinë të dhënat, janë 10 fëmijë, të cilët janë regjistruar në postë, atë ku bëhet regjistrimi dhe kanë marrë kuponat e lindjes së fëmijës sipas ligjit. Referuar të statistikat e 2019, sepse kjo është një kurbë gjithnjë në zbritje për lindjet. Për shembull, 2019 ka pasur vetëm 33 lindje dhe 125 vdekje. Pra është një me të vërtetë një raport shumë i frikshëm. Në rang vendi, numri i lindjeve për tremujorin e 3 të vitit 2020 është 7386, duke shënuar një rënje me 4.6% krahasuar me tremujorin e 3 të vitit 2019. Numri i vdekjeve për tremujorin e 3 të 2020-s rezulton 6294, duke shënuar një rritje prej 25.7% krahasuar me tremujorin e 3 të vitit 2019. Këto shifra përforcojnë trendin në rënje të shtimit të popullsisë në vitet e fundit, duke rritur moshën mesatare në Shqipëri.